Të nderuar shqiptar, ne do të kërkojmë drejtësi për ju. Sepse në Maqedoni drejtësinë e ka pushtuar kjo qeveri. Edhe kur drejtësia pushtohet nga qeveria, atëherë robrohen të drejtat dhe liritë e njerëzit. Atëherë për ju të nderuar qytetar, drejtësia shndërrohet në padrejtësi. Kjo drejtësi që kërkojmë ne do të vi vetëm atëherë kur të bjen ky pushtet, kur të bjerë kjo qeveri. Vetëm atëherë kur shqiptarët do të përkrahin Partinë Demokratike Shqiptare, sepse ne jemi dëshmuar se dim të imbrojmë shqiptarët. E kemi bërë në 98-ën me ligjin e amnestisë, e kemi bërë edhe në vitin 2002. Sot do të vendosim të përkrahim këtë iniciativë vetëm për të mos e humbur shpresën ju që vuani burgjeve edhe pse jeni të pafajshëm. Juve që ju janë mëntuar rast, që ju kanë gjikuar padrejtësisht, do ta përkrahim këtë iniciativë vetëm për shkak familjeve të juaja, që njëtë u ngjallën shpresë. Vetëm për shkak drejtësisë dhe të ju themi se ne mbetemi shpresa e juaj e vetme për drejtësi. Asnjëherë nuk ju kemi dhënë shpresa të rreshme. Asnjëherë nuk kemi luajtur me ndjenjat e familjarëve të juaj për të përfituar pikë politike. Të nderuar qytetar, fajin për këtë iniciativë që do të dështoj, përveç që ka qeveria, ka edhe propozusi që ju dha juve shpresa të rreshme. Vetëm për hir që ju ringjallën shpresa të rreshme, ne do ta përkrajmë këtë iniciativë. A se kemi plot vërejtje në propozim ligj, do t'u a themi. E para, ky propozim ligj, ashtu siç na është propozuar, nuk parashë që rastet që bën buj në opinionin publik, në opinionin shqiptar, si që janë Mostra, Sopoti, dhe përplot rastet të tjera që kanë të bëjnë me shqiptarët të dënuar padrejtësisht nga kjo qeveri, nuk parashien që të amnistohen me këtë propozim ligj. Nuk parashien drejtësia për këto raste. Tjera vërejtje është se kemi plot raste ku njerëzit që janë të dënuar me burgim pafajshëm, përjetëshëm, si që është rasti i Rexha Ilqërimit, dhe raste të tjera të montuara nga kjo qeveri, ky liç që kemi paranesh, nuk parashe njëtë që këto raste të përfshihen në amnesti. Njëtë kemi të bëjmë për plot shqiptar që për të ikur gjithësisht të kapur nga pushteti, për shkak të pamundësis për të paraqitur pafajsinë e tyre në proceset gjithësore të montuara, s'kam pas çare tjetër përveç të ikin. Pra, ky propozim ligj nuk parashe që kjo kategori e njerëzve të përfshihet në amnesti. Kemi edhe përplot raste tjera. Unë e përmendë edhe në fjalim Komisionin për Sistem Politik. Vetëm nga vendbanimi im, tani padrejtësisht vuajnë 19 shqiptarë nga Kondova. 13 prej tyre me këtë propozim ligj nuk përfshihen me amnesti. Prandaj, ne kemi vërejtje serioze për këtë ligj, po vetëm për hirë se dikush tenton që nga ju përfitoj politikisht, dikush tenton
dhe arriti që t'ju ngjallë shpresa të rreshme për ta fituar drejtsinë që meritoni, ne vetëm për hir të këtyre shpresave do ta përkrajmë këtë iniciativë. A të nderuar shqiptar, parzuar këtë qeveri, burgjet do të vazhdojnë të mbushen me njerëz që dënohen pa fakte. Vetëm se ashtu i levërdis për momentin këtij pushteti. Parzuar këtë qeveri, kush e di sa raste të tjera do të montohen në kurisë të shqiptarëve. Po ne jemi këtu për t'ju garantuar se erdo kur një përkraje fuqishme Partisë Demokratike Shqiptare do të sjellë drejtsinë për ju. Faleminderit.